besimi që na mundson Islami. Zoti I gjithësisë e krijoi njeriu, e krijoi gjithçka që ekziston dhe në qendër të saj vendosi njeriu. Ndërkohë që njeriu e lartësoi më shumë nga gjitha krijesat e tjera, e nderoi atë me veçori, aftësi të ndryshme dhe kështu e bëri krijesën më të përkryer. Allahu Teala thot lekad khalaqna al-insana fi ahsani takmim. Vërtet ne e krijuam njeriu në formën më të përkryer, në formën më të përsosur. Pra, në thelb, njeriu është krijesa më e bukur dhe më e përsosur. Ti lutemi Zotit për paqe e prosperitet në botë. Të dashur shqiptar, ju uroj përzemësisht gëzuar Fitr Bajramin, paqë gëzime e hare e begatinë e Zotit në familjet tuaja. Zoti e begatoft vendin tonë dhe botën mbarë. Amin. Nuk mund të mendohet që këtë gëzim dhe kënaqësi bajrami për ata që u kthejnë shpinën miqve, të afërmeve, fukarenjve dhe vëllait të mbetur në njallë. Në një hadith, profeti Muhammed a.s.